Pas plot 11 fitoreve radhazi, vllaznia e basketbollit për meshkuj është ndalur duke u mundur në shtëpi nga Teuta e Durrësit. Ndeshja e luajtur mbrëmjen e së mërkurës në Pallatin e Sporteve Qazim Dervishi ishte e vlefshme për turin çerek final të Kupës së Shqipërisë. Kuqeblute, drejtuar nga tekniku Eni Lazani, nuk e nisën mirë ndeshjen teksa në periudhën e parë humbën 19-29. Në 10 minutën e dytë loja vllaznisë përmirësohet duke patur rivalitet në fushën e lojës, gjë që shprehi rezultati i barabartë 22-22, por që dursakët arritën të kryesojnë pjesën e parë me shifra 41-51. Periudha e tretë e ndeshjes është fotokopje e së dytës duke mbyllur në barazim 20-20, me dursakët që vazhdojnë të kryesojnë me plus 10 pikë. 10 minutat e periudhës së katërt dhe të fundit të krejt ndeshjes prezantojnë në fushën e lojës një vllaznim të fortë, e cila avancon duke ngushtuar diferencën e dizavantazhit deri në 2 pikë. Në kulmin e lojës së saj, gjyqtarët ndëshkojnë shtatlartin Klajt Kiri me 5 gabime personale, duke dobësuar dukshëm lojën e vllaznisë në luftën e tabelës, vendim që kontestohet nga stafi i Kuqeblu, ashtu siç kontestohen edhe disa vendime të tjera në dëm të kuqebluve, për të mbërritur kulmin në minutën e fundit të krejtndeshjes, ku një vendim tehet i diskutueshëm nga ana e arbitrit Vjoresin Ndreu bëri që reagimi i vllaznisë për këtë rast të jetë shumë i ashpër, duke kërkuar sarime nga trupa gjykuese dhe delegati i ndeshjes, duke qenë të bindur se vendimi i arbitrit është i gabuar. Ishte një moment deciziv i cili mund ndryshonte fatet e takimit për skuadrën Kuqeblu, por që akordimi i faulës në dëm të vllaznisë prishi gjithçka për basketbollistët shkodran. Gjithsesi, loja vazhdon me atë vendim që gjyqtëria kishte marrë, duke bërë që gjithë ndeshja të mbyllet me fitoren e Teutës me rezultatin 83-88, skuadra e cila kualifikohet në gjysmëfinalen e Kupës së Shqipërisë. Pat me një fillim të keq sot, sidomos periudhën e parë, dhe nuk arrit me hyn lojë siç duhet. Nihet shumë mungesa e lojtarit dëmtuar që kishim sot, numri 0 Thomas, cili është, si thosh, motori i skuadrës tonë, si në sulm ashtu edhe me grintën e tij mbrojtja. Megjithatë, pat me momente ku kishim mundësi me hyn lojë, në disa momente nuk na buzëqeshë edhe fati, me thënë drejtën, por mendoj që duhet paraqitena me më shumë grintë dhe me më shumë dëshirë për të fituar, sidomos kur jena në shtëpinë tonë. Mendoj që kishte shumë vendime që mund të hajnë diskutim, por këto janë gjëra që janë dorën tonë, do përpiqena me bë raportimet tona organet kompetente. Shpresoj të kena një reagim prej tyre, por që e shoh që nuk ka dëshirë në ana e tyre organeve për me pas drejtësi.